Akti mirësi së një shqiptari përfundoi në tragjedi. I riu shqiptar përplaset nga një kamion. Një akt mirësi ka përfunduar tragjikisht për një të ri shqiptar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, teksa trupi i tij u gjet pas 15 orëve, ditën e premte. Mediat amerikane shkruajnë se Dimitri Andoni po udhtonte me makinën e tij Hyundai të vitit 2015, natën e sejntes, teksa u ndal për të ndihmuar një shofer tjetër që humbi kontrollin e mjetit të tij. 22 vjeçari po udhtonte për në qendër të qytetit të Shën Petersburg në Florida, kur ka parë një shofer që humbi kontrollin autostradë. Ai u ndal për të ndihmuar atë. Pas largimit të shoferit tjetër, ai u kthye drejt makinës së tij, por këtu është goditur nga një kamion i drejtuar nga një 30 vjeçar nga Shën Petersburgu. Më pas ai u afrua te djali shqiptar, por e gjeti atë të vdekur. Orë më vonë babai i Dimitrit gjeti automjetin nëpërmjet GPS-it dhe thiri policin për djalin e tij të zhdukur. Të premte në rreth orës 12:30 është gjetur trupi pa jetë i të riut. Policia gjeti më vonë autorin në shtëpinë e tij në Shën Petersburg dhe arrestoi atë. Ai ka lënë një garanci prej $105,000 pas paraqitjes së tij të parë në gjykatë ditën e shtunë. I akuzuar i përvrasjen e shqiptarit është arrestuar 16 herë që nga viti 2005 për akuza të shumta. Gjithashtu hetuesit po kërkojnë dhe shoferin që djali shqiptar ka ndihmuar ditën e njëjtë për të marrë dëshminë e tij.